Në nderuar pjesëmarrës, mbledhja jonë e Frontit Bashkuar Opozitar mbledhet në një nga momentet më të vështira të historisë së shtetit tonë që nga mbarimi i luftës dytë botërore. Shqiptarët brenda dhe jashtë kufive shtetërore ndihen sot të tronditur dhe të trajtuar nga qeveria e tyre. Dua të besoj se pjesëtarët e kësaj tryeze do të vinë të ngrihen mbi interesat e ngushta partijake dhe do të vënë mbi gjithçka interesat e larta të vendit dhe marrë përgjegjësitë e duhura për të sotshmen dhe të ardhmen e popullit tonë dhe të brezave që vijnë. Sajmir Dai është një kriminal që ka punuar për llogari të Edi Ramës. Rama është autori i vetëm i projektit kriminal të kanabizimit të Shqipërisë. Është shef i kartelit marijuanës dhe përfituesi kryesor i të ardhurave të tij. Ai refuzoi projektin e zgjidhjes për ngritjen e ekonomisë kombëtare legale të kanabisit vetëm për t'i hapur rrugë projektit të tij mafios. Forcat politike në Shqipëri nuk i kuptuan tendencat e tregjeve botërore rajonale dhe prirjet kulturore të shoqërive të sotshme për marijuanën. Ato nuk ngritën projekte politike si fqinjit tanë dhe shtetet e tjera në Europë e Amerikë, por i lejuan Edi Ramës ta kthente të Shqipërinë në parajsën e mafjes. Gjitha vendet e tjera e shporën këtë mafje dhe bëjnë biznes shumë fitimprurës për shtetet dhe shoqëritë e tyre me kanabisin. Tahiri është vegël e verbër dhe urdhëruar e Ramës. Ai përdori gjithë dosjet e mira njerëzve të implikuar me shkelje penale në këtë aktivitet kriminal për të neguar vullnetin e zgjedhjeve 25 qershor. Tahiri shërbeu si banka dhe sekseri kryeministrit për të korruptuar deputetët e partive tjera dhe të partisë së tij, që të votonin planin për kapjen e drejtësisë dhe të reformës saj, për të financuar gjithë intrigat dhe intrigantët në shërbim pushtetit Ramës. Pagoi dhe rekrutoi deputet nga të gjitha krahët për të kapërcyer rrezikun e emocioni mosbesimi ndaj qeverisë në korrikun e vitit 2016. Pagoi disa parti që u përdorën kundër rezistencës së opozitës dhe të forcave që kërkonin reformimin e zgjedhjeve në mars, prill, maj të vitit 2017. Pagoi i bleu gazetar, opinionist, media, diplomat, shoqëri civile, komisioner, numërues, kandidat për deputet, kundërshtare pa shpresë, vota e karta identiteti, partide vëzhgus, miq e armiq, blok e kriminal. Përgjimet e Abilajve treguan se sa para kanë destinuar ata çdo javë për blerjen e zgjedhjeve. Janë shumë banda të drogës, si kjo e Abilajve që kontrollohen nga Rama e Tahiri. Rama i bleu zgjedhjet e 25 qershorit me miliardat e drogës dhe të korrupsionit. Zgjidhja kishte aq të drejtë kur e ftoi popullin të bojkotonte 25 qershorin. Ja pse gabuan partitë shqiptare, diplomatët e huaj dhe partnerët ndërkombëtar që mbështetën Ramën për zgjedhjet e 25 qershorit. Rama ka uzurpuar qeverisjen dhe institucionet e shtetit, ka instaluar sundimin e plot të oligarkisë krimit, drogës dhe korrupsionit. Edhe në të kaluarën politika ka bashkëpunuar e flirtuar me krimin, por asnjëherë më parë mafia e drogës dhe bandat kriminale nuk kanë arritur të kontrollojnë qeverinë, parlamentin dhe institucionet e shtetit si tani. Rama e Tahiri i kthyer shefat e policisë në punëtor krau të brigadave të trafikantëve, ndërsa drejtorët e policisë në magazinierë se kse të tyre. Në gjithë këta shefa e drejtorë u emruan personalisht nga Edi Rama dhe jo nga Tahiri. Kur Shqipëria nuk ka qenë me turbruar se sot? Rama ka kriminalizuar çdo qelizë politikës dhe të shoqërisë shqiptare, ka blerë mediat dhe me paratë e buxhetit ju bën lavash truri shqiptarëve të varfër që jetojnë në ndurën dhe terrorin e bandave kriminale. Ka shkatruar besimin e popullit, administratën, liritë politike dhe ekonomike, nderin, reputacionin dhe interesat e larta të shtetit tonë. Ka cënuar rënd sigurinë, rendin juridik dhe marrëdhëniet me fqinjet. Ka kompromituar perspektivën dhe integrimin evropian të Shqipërisë. Ka vënë pikpyetje të ardhme në shqiptarëve dhe interesat strategjike të shtetit dhe të kombit ton në rajon dhe në botë. Sajmir Dajiri, si shefi policisë që duam, si simboli qeverisë Rama, si ministri i brendshëm më jetë gjatë dhe një nga princat trashëgimtar të rilindjes, nuk mund të hetohet e gjykohet me Edi Ramën kryeministër. Dorëgjia e Edi Ramës është domosdoshme për të krijuar kushtet minimale që drejtësisë t'i hapet rruga të hetojë Tahirin dhe Ramën. Rama duhet vendoset në hetim. Pa largimin e këtij kryeministri, nuk mund të ketë hetim të vërtetë dhe drejtësi. Zgjidhja nuk pret që Rama të bëjë dorëgjë. Fronti i madh i opozitës me popullin, inteligjencën dhe shoqërinë civile do ta detyrojë atë të largohet. Lufta për rikthimin e besimit qytetarëve te forca e tyre
dhe shteti, drejtësia, ligji dhe demokracia është gjëja më e rëndësishme që na ka mbetur të bëjmë. Produktet e zgjedhjeve të blera nga mafia e drogës në 25 qershor janë ilegjitime. Zgjidhja propozon që zgjedhjet e reja të mbahen parakohshme dhe detyrimisht pas reformës zgjedhore. Reforma zgjedhore duhet të jetë gjithëpërfshirëse. Ajo nuk mund të bëhet në dëm të partive të reja, të lirisë së konkurrencës apo si rezultat i pazareve mes partive të vjetra. Reforma zgjedhore duhet të çlirojë zgjedhjet nga partitë. Zgjedhjet duhet të administrohen nga një administratë shtetërore. Reforma zgjedhore të udhëhiqet nga prezidenca e OSBE-s dhe të implementohet gjatë vitit 2018. Zgjidhja, si pjesë e frontit të bashkuar të opozitës, do të koordinojë luftën opozitare dhe lëvizjen popullore për largimin e Edi Ramës nga kryeministër, për pastrimin e qeverisë, policisë dhe institucioneve nga kriminalitet e drogës dhe të korruptuarit. Do mbështes zgjedhjen e një qeverie të re me një kryeministër të paimplikuar në krime e korrupsion, do të investohet në luftën për realizimin e reformës zgjedhore dhe në përgatitjen e zgjedhjeve të reja vendore e qendrore me standarde të larta në të gjitha vendet e tjera të demokracive perëndimore. Aktiviteti politik i partive të Frontit të Bashkuar përfshi agjendën e tyre parlamentare, do të duhesh të kushtëzohesh kryesisht dhe në funksion të këtyre objektivave. I ftoj partitë parlamentare të opozitës të braktisin parlamentin e parave drogës dhe të luftojnë së bashku me opozitën jo parlamentare për këto objektiva madhore. Faleminderit.